Drejtori i shkollës së muzikës në Durrës është në mesin e dhjetra të tjerëve të arrestuar në kërkim për droge armë për llogaritë operacionit Summer. Dashamir Mehmeti, 41 vjeç, drejtori i shkollës së muzikës Jan Kukuzeli, në Durrës i shpallur në kërkim i u gjet një pistolet në shtëpi. Policia ka dokumentuar përfshirjen e drejtorit në veprimtarinë kriminale, pasi ka organizuar një blerje të stimuluar. Mehmeti ka rënë në kurtin e ngritur nga blutë e Durrësit duke i shitur një agjencie sekret drog. Pas dy muajsh hetime, policia e Durrësit ka zbuluar arsenal armësh, ndërsa janë sekuestruar qindra doza kanabis, si kokainë dhe heroine. Në fund të operacionit të koduar Summer u arrestuan 15 persona, 3 të tjerë janë shpallur në kërkim dhe 4 janë vënë në hetim. Në banesat e tyre policia ka sekuestruar një kalashnikov, 3 pistoleta, një pushkë, një çifte dhe municion luftarak. Blerja e drogës nga policia është bërë tek persona të ndryshëm, të cilët u kanë shitur droga agentëve dhe më pas policia ka vepruar. Armët e gjetura në banesën e Zamir Hoxhës, 40 vjeç dhe 23 vjeçarit Mehmet Meta. Theksojmë se gjatë hetimeve proaktive mbi bazën e autorizimeve të lëshuara nga prokuroria e çështjes, janë bërë shumë blerje të stimuluara personave të ndryshëm të dokumentuara këto me pamje filmike, me dron, përgjime ambientale dhe sekuestrime të lëndës narkotike, njofton policia. Të arrestuarit nuk vepronin si grup, por janë raste të veçanta të dokumentuara. Gjykata e Durrësit ka caktuar masën arrest në burg për 16 persona, por gjatë aksionit të policisë janë ekzekutuar vetëm 13 masa, 2 të arrestuar në flagrancë. Në kërkim veç drejtorit të shkollës së muzikës janë dhe Orgito Mema, 20 vjeç, dhe Enis Piro, 46 vjeç.